Bledi, si ndihesh që del për herë të dytë nga shtëpia e Big Brother VIP? Fatmirësisht nuk kam luajtur dhe basketbol dhe e dish do të futesh në pjesën e parë dhe të nxjerrë trajnieri, pastaj të futesh para pjesën e dytë. Kështu që ishte energji mbi energji. Dalje parakoshme? Jo, unë këtë radhë kam ndihmë shumë se herën e parë, jam 3 javë. Je zgënjur? Jo, sinqerisht, e para një privilegj të futesh në atë shtëpi, sidomos në këtë periudhë ku audienca është e frikshme. E dyta, ishin dy eksperienca në dukje të njëjta, por jo, janë dy eksperienca të ndryshme. Efin e konsiderove një kuzhiniere amatore, por ajo tashmë është në finale dhe ti jo. Mes dy përmetarve një do të shkojnë në finale, Efi është patriotja ime, ne kemi thënë her pas here dhe kemi pak njohje. E dyta, Efi filloi të ndryshonte lojën sepse tre javë para ishin vërtet një lojë mediokre që nuk i shkonte dhe staturës dhe energjisë së Efit. Por mos harroni, nuk është më Efi e parë që bullizonte dhe ishte një ushtar e Luizit. Tani kemi një Efi që ka fituar disi pavarësinë dhe nëse do ta mbaj apo jo do ta shohim këto dy javë. Mendon se Efi do të jetë kokë më kokë me Luizin në finalen e madhe? Ja. Unë dua në atë finale edhe Dejan dhe Kristin, kështu që bëhet një katërshe e bukur simpatike, por çik vështirë. Herën e parë dole për Kiarën, tani dole me Kiarën. Kur të erdhi më tepër keq? Herën e parë natyrisht e kam thënë dhe Kiara ka brengat këto ditë. Për kë do të bësh tifo tani? Në vend të parë do jetë për femrat. Dea, Efi, Dea.